Përshëndetje. Vazhdojmë me lekturën e radhas. Sa gram hidroksid të natriumit nevojiten për të përgatitur 250 cm kub të rrëtsirë me përqendrim 1 mol për decimetër kub ose 1 molare? Dim se përqendrimi molar është përqendrimi që përdoret më së shpeshti në laborator të kimisë dhe paraqet raportin mes sasisë së substancës dhe vëllimit. Ne tani e dim se moli paraqet raportin në mes masës së substancës dhe masës molare të saj dhe pas zëvendësimit të kësaj shprehje në shprehjen e parë do të fitojmë shprehjen për logaritjen e përqendrimit molar të ndonjë tretësire. Mirë po, neve tani po na nevojitet të logarisim se sa gram hidroksid natriumit nevojitet për të përgatitur tretësiren tonë në detyrë. Dhe nga kjo shprehje matematikisht nxjerrim se masa është e barabartë me përqendrimin herë masën molare herë vëllimin. Tani zëvendësojmë vlerat numerike për përqendrimin 1 mol për decimetër kub që është dhënë në detyrë. Masa molare e hidroksidit të natriumit është 40 gram për mol, ndërsa vëllimi është 250 cm, por e kemi shëndruar në decimetër, që është 0,250 cm kub, dhe pas shumëzimit fitojmë masën prej 10 gram hidroksid natriumit. Natyrisht edhe këto njësit janë thjeshtësuar, mol me mol, dhe decimetër kub me decimetër kub. Pra, duhet që në peshore analitike të masim 10 gram hidroksid të natriumit të i transferojmë në një N normale prej 250 ml, të i tresim në një sasi të ujit dhe gradualisht të nivelizojmë deri të shenja. Këtu nuk guxojmë që të i kalojmë këtë vijim për arsye se atëherë nuk do tjetë përqendrimi real i tretësirës. Ka që ishte për sot, ju faleminderit për vëmendjen e juaj.